ka vazhduar rjedha e suksesshme e Pit Power Total Ligës për rajonin e 5. Gjatë fundjavës që lëm pas janë zhvilluar takimet e radhës në Kërtik. Në kuadrë të ligës së parë, skuadra kamikazëve po vazhdon me fitore. Në kuadrë të gjiros së 5, kamikazët realizuan fitoren ndaj skuadrës Sport Cafe me rezultate 2-1. Pjesa e parë e këtij takimi përfundoi pa gola 0-0, e në vazhdim golat për kamikazët i realizuan Elvidon Camaj dhe Korab Luka. Deri në përfundimin e ndeshjes, skuadra Sport Cafes arriti ta ngushtojë Persin, por që nuk ishte mjaftueshme për ndonjë ndryshim më të madh në rezultat. Në fund, kamikazët Sport Cafe 2-1. Përveç kamikazëve, bilanc të 100% në këtë ligë ka edhe skuadra e Besës, e cila realizoi fitore minimale ndaj ekipit të Lojës me rezultat 1-0.